Panairi vjeshtori i librit hapi dyert të enjtën. Kjo ngjarje organizuar nga Kolegji AB, rektori të cilës pati disa fjalë për librin. Thuhet se leximi ka rënë. Të rinjët nuk lexojnë sot më pak, por ne besojmë dhe gjithmonë kemi besuar te libri. Dhe ky panajer që po ofet sot është rezultat i besimit ton në vlerën e librit dhe kulturës. E dikush tjetër po shpreson që ky panajer të shërbej për të mirën e të rinjëve. Unë do kisha dëshiruar që kjo rini jona që është ardhmja e Kosovës son të lexoj më shumë dhe ky rast, ky panajer është mundësi e rikujtimit mbase se çfarë ka mbetur pa lexuar që të lexojnë edhe studentët edhe profesorët. Të kënaqura me këtë panajer u pan shtëpitë botuese. Na duket shumë pozitive që ka marrë përsipër një institucion privat ta organizojë këtë panajer. Më duket diçka vërtet serioze. Por më së shumti, përshtypje ju la studentëve. Kjo organizim po m'pëlqen shumë, na kalon shumë brisa dhe shpresoj që nuk ka me qenë i fundit. Kjo ka qenë nevojshme, ky panajer që po organizon pra kolegji jon. Ky panajer do të jetë i hapur për dashamirësit e librit deri të dielën,